pushori për këtu tani do të vinë një tjetër burr, po aq nga Trestar sa ai. Megjithatë ne nuk e dim ende se me cilin do të vi shoqëruar Ramadani sonte. Le ta zbulojmë. Me ave këtë muzikën, o zot. O, sa quna të buku. O, shiqi që ka mush më alla me quna të buku, mi zemra, o zot. O, zot, qa fati të zi kemi, jemi komshi me këta këtu. Zi jemi me ju me shpiti. E keni pa gjote, edhe me dan kafshën e? Se ka pa njeri? Ska faj, se e ka myllë lala mrejna në shpi, nuk e le me dalë. Nuk e le me dalë se ka frikë se e për rrunojnë. I kanë thonë për mu, i kanë thonë për mu që unë jam imoral. Se Ramadani me thonë drejten e myti morali deri në fytë për thonë. Është tu i plasë morali nga veshët, për ku të shkoj këtë radhë? Kam të i avë që i gjimojnë, nuk e gjeja si edhe vetëm. Me lalën pazar, me lalën ke kansapi, me lalën ka danstër. Sa t'ja gjej radhën ku e ka, do t'ja gjej. Shi, duket si kur po vjen, duket, m'duket. Qare bëhet, që me ka shku, ka shku kilja tronglët si me qenë kastravec, më jau. Qare bëhet. Valaj, femër, dhverë si burë në shti për shof. Qare në gjitik shumë, më jau. Më falë një zonjushe, të kalojmë i qikë. A u qikë dhe pëmë zonjushe, qikë në edhi lala nga Katun City? A? Po nuk të njofë mi zonjushe, nuk të njofë, më kënë natë rrutë. Ka mundë si i minutë, se kom i mua betë. Unë i minutë nuk i kom në lusë e lvjesëm, kullë më dashnisë në lëtë, është i qovë i martumë. A, për rrugën? Leni përdhët me mu, se nuk i haj unë ato, më në veshë për jo. E di që su një hashti ato, se si ha njëri ato, pa ikse pa ha një i gjoj qitër në shti. E në të bësh një piruajt masanita, masanita, a, për rrugën? Ku të kalosh, si për të rrupit tim ke për t'ik një shpi, më në veshë për jo. Këtu! Zënjusha e mund të kalim bi trupin të atë për këna alë se për të shmëntojme, e kupta për jo. A të e qa alike, a? Përse në e mërëni në përgoj e mërin? Falë zënjushe kar dhe rekem hala jo një jabanjire, nuk të njofë me qere thotit. Leni ato mu se po t'i shkurat të qimet e flokut me piskatore vetlash, mo e vejt ato jo. Ja, mirë mërë këto këto në fillim. Po hikë po të thomi hapja rrugën robëve të nërshëm, ka që po të thëmë? Me robë shpje ku thot kërë robë i nërshëm. Kërë ma shpru sëpë sëpë, se po si ku së njefë më? A më që i po si ku së njefë? Po sa rëspia kam piron si të njefë ka mund të jënë me qëri i ti? A shua, e? A te e, pëse në këni apur në amin si kur unë të kam dashnore të? Da, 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 u, dhim ke mu dashkore! Që e ke apë në amin? Qare, thomi zënjushe mu, nomi më ka datë zikur kam i respi dashnore, mu dhim e këto raspijet ma hik në ratë ti! Mas më ngrej zonin mu se o qa rypin të shtriva me apë shmu këto. Rimo, së më prekë se zbutem. Rimo, apo hika për të asilë në një të amorësh me mythë prej këtu në halondë, more veshë për jo. U shqyre dhe në zoti, i foli dhe këmi laftë mirë. Hopë, a jepe. Qërë do me? Hopë, a, që më shtrufi se ma fjallëm fare se ma. Hopë, a, se i du t'jap një që t'a marë shu dhe i në Hollande, hopë, a. Unë të bimë për komalë se për më fusin kërë burgu femnave masoni, se bimë për tëra. Për si dojmë gjusht si kërasnikja, për si tajsoni. Valaj, unë sirë në një si Ramadoni, po hikë në shti për të somi. Shiko Ramadon, se dhe unë jëmë qunë gangster. Moj vesh, nuk më njefë mirë mu. Ti me vërteke anekse, po unë kam reflekse. Heqër e nga ka gjithë mu. O, ku njëli gangster liku në dorë ta të rrimë në shti mu mbje me dalë tek e tek me tigrin. Ja ku e ke tigrin, zemra, ja ku e ke tigrin. E ke pane e tigrin që... Që e të bëme? Tigrin, tigrin hollandez. Që këtë tigrin hollandez i shkartis me motë zveni më jau. Këtë tigrin haj me i qapon, mure dhe shmure...
Ma pa hik në ashti se pa një gjo mi dit, hik... Ura, ma dono, s'ti kisha pane i edhe bajame, të shpjeti. A pa hik në ashti qere do më lirë... S'kom për dik mu këtu këm për të me! Pa qere do për të shmene! Mëllëvesh, bogjet, bogjet që më kema gjithi jetën tate, gëti ta pa, dhe i tashime gjithin të edhesa bankare. A unë t'ko mërë bogjat, t'ko mërë kredita, shi se s'jom t'u t'murë vashë. Venja t'o ti kredi i ke mene për banga ti. O s'mu bone ti, Ramadon, t'me mërë shmu bogje, a fat grob, mashtrus, kontemporan. Kadal, kadali që kadal, në është ti o mashtrus o bëzhdi, për isha mashtrus, nuk i bime që i bëzhdi, mora dhe shmura, thuj. Për ti si, o mashtrus është bëzhdi, ti e legjer. Mashtrus jetina se tim ke thonë para vdekjes me bogjet. Para vdekjes, sa, se ku do ti ti morë, para vdekjes. Për petë me Qa du më në të rezikë me kjo shi qmenë fare? Si me prit vdesim, kam thëm para vdekjës? Para vdekjës? Në do shkërë 99 vjeqë, në masane do t'japim pare, ca tjerë do vdesim neve 99. O me aftika, ka që i përdoj sa jeti do vdesesh 99 vjeqë? Po i bone 50 një qaftime, shpjeti? Ja. Pare t'këtu t'a shim vend. Do me neshe sa pare, do me veç me lire, hat mar, hik mar. Pare, do m'japësh për u dit nga i 10 mil leqë. Si shi kam dhona, shu do m'japësh. Edhe do m'japësh e di, do m'i fut se shatje ku mi ke marrë, ke gjepi. Po mos më thosh me fut ke qera, për mëse ne, mërë. Jo, jo, se kam geta sot. E qere na gjet, me qere na gjet. Ate, krediti juaj duhet të depozitohet për momentin e gjepin e mrapëm, shpjeti. E që ma futi, valaj, si të bërë. Qova një lejtë armuna, pos të shku rrugës momi. Ramadoni mrapa me je, e në gjep ma vuni. Ramadon, o Ramadon. A me shpirti sa do të letë paske, gjuna fësë bërë në doktoresh, mi zemra. Ua, Rami? O qepsirë, o mashtrusë! O ma tutë të ngrej barake, ta ma shmerë!